I'm there. Țili în vendim. Ky vendim i marr, i shpallur, i shbër në mënyrat më të trupshme, tregon dhe një herë që nuk ekziston shteti së drejtës. Tregon dhe një herë që nuk ka institucione të pavarura që mbrojnë interesin e qytetarit, që mbrojnë interesin e konsumatorit, që bëjnë detyrën si pas ligjit. Sepse ajo që ka ndodhur shumë e rëndë, praktikisht, me të dyja këto vendime, sidomos me këtë të sotmen, është shpallur mos ekzistenca e ERES si institucion i pavarur, si enti regulator i energjisë në vend. Për arsye, sepse në radhë parë, vendimi që ERE mori dhe shpalli, ishte tërësisht i pabazuar në asnjë analizë financiare të sektorit energjetik. Por ishte i bazuar vetëm tek një vendim i asambles të përgjithshme të keshit. Është një rast i paprecedent që ndodhi për herë të parë, që keshi të përcaktoi se kush janë fashat tarifore. Për më tepër që është një konflikt interesi. Dhe për herë të parë kemi një tekalim kompetencash të këshillit mbikëqyrës të keshit. A ky është edhe akti i keshit për miratimin e tarifave të shitjes së energjisë elektrike për furnizuesin shërbimit universal. Pra, ERE është bazuar vetëm mbi këtë dhe kjo është totalisht jashtë kompetencave të keshit dhe është në konflikt të qartë interesi, sepse nuk mund të mbulohen vjedhjet as të keshit, as të OSHE-s, as të OST-s, duke katërfishuar çmimin e energjisë në mënyrë barbare. Tani, ERE jo vetëm që mori një vendim si që e qeveria, direkt dhe përmes keshit, por tani, ky është bërë ERE, sepse normalisht një akt të tillë duhet përsëri ta merrte ERE. Kjo tregon edhe një herë tjetër që shteti i së drejtës ka rënë, që kemi në krye të qeverisë një kryeministër provokator, i cili gjithmonë provokon qytetarin, provokon taksa pagusit, provokon shtresat të tëra, në rrasë ata nuk reagojnë, në rrasë opozita nuk përbalet me këto masa, nuk i çmonton këto manovra hajdutrije në kurriz të qytetarve për të mbuluar korrupsionin galopant në sistemin energjetik, dështimet katastrofike prej 10 vitesh në këtë sistem, sigurisht ai jo 4 fish, ai bën 8 fish, i bën 18 fish. Siç bën edhe me çmimin e naftës edhe të karburanteve. Në gjithë botën bien, këtu ngrihen. Pra, kjo është një tërheqje si rezultat i qëndrimeve të qarta të prera të opozitës që ka argumentuar se gjithë kjo është i manovër për të mbuluar vjedhjet e qeverisë dhe për të kaluar atë tërsisht në kurriz të qytetarve të ndershëm, në kurriz të bizneseve, në kurriz të sipërmarrëve. Dhe sigurisht është edhe një frikë përpara zgjedhjeve për të mos përballuar dot këtë akt kaq arbitrar, kaq antisocial dhe kaq edhe anti njerëzor, por me shpresën sipas tij për të kaluar zgjedhjet edhe për të shtuar ndoshta 5 fis apo 6 fis, po kjo gjë
jam i sigurt që nuk ka për të ndodhur, sepse qytetarët shqiptar tashmë janë të ndërgjeshëm për të gjitha perivanllëqjet e këtij artisti që po anzin jetën qytetarëve më të thjeshtë, më të ndershëm të këtij vendi me këto vendime tërsisht arbitrare, tërsisht abuzive, që vetëm synojnë të krijojnë pasiguri, panik, shantazh, nënshtrim dhe shpesh edhe për të fyer qytetarët e këtij vendi si njerëz të cilët nuk kanë sy, të cilët nuk kanë vesh, të cilët nuk kanë kujtesë dhe të cilët nuk kanë dinjitet. Besoj se kjo kohë ka përfunduar dhe besoj se opozita do të vazhdoj më tej misionin e saj, sepse ua kam thënë në mënyrë të vazhdueshme, kur ngrihet populli, bien çmimet.